Jush në emrin tim dhe të Partisë së Lirisë për të denoncuar farsën elektorale të 11 maj. Ne pam me zë me figurë në të gjithë Shqipërinë, por edhe me votat e diasporës, farsën e tmerrshme kriminale elektorale në këto zgjedhje. Të nderuar qytetarë shqiptar, u vërtetua katërcipërisht që Edi Rama, partia e tij, qeveria e tij, partia shtet e shteti në shërbim të partisë janë të paaftë të organizojnë zgjedhje të lira, të drejta dhe të barabarta në vendin tonë. Zgjedhjet janë çështja më fondamentale e një shoqërie demokratike për të pasur zhvillim e prosperitet. Prandaj, Partia e Lirisë dhe opozita e bashkuar në asnjë rrethan nuk duhet dhe nuk mund t'i njofi këto zgjedhje të tjetërsuara, blera, shantazhuara, kërcënuara e falsifikuara katërcipërisht në të gjitha vendvotimet e Shqipërisë, por e njëjta gjë është bërë edhe me zarfat e votës së diasporës. Të nderuar qytetarë, ju keni parë në media disa vendvotime të patronazhuara nga strukturat shtetërore, me para, me lista, me trenin bulgar, por paralelisht të monitoruara e të shantazhuara edhe nga organizatat kriminale në vendin tonë. Siç janë parë disa vendvotime në media, ju garantoj që i kemi parë të gjithë me sytë tanë në të gjithë vendvotimet në Tiranë dhe në të gjitha qarqet e Shqipërisë, që para qendrës së votimit ka qenë një strukturë kriminale e organizuar me paratë e korrupsionit për të blerë, shantazhuar e tjetërsuar votat e qytetarëve shqiptar për të realizuar rezultatin e dëshiruar nga partia shtet apo shteti në funksion të partisë. Ju keni parë çfarë masakre elektorale është bërë me votën e diasporës, me patronazhistët e infiltruar në DHL duke votuar në mënyrë masive për të arritur rezultatin e dëshiruar nga partia shtet. Prandaj, këto zgjedhje nuk mund të njihen dhe nuk mund të quhen zgjedhje, por një farsë elektorale e një njollë turpi në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Opozita bashkuar dhe gjithë qytetarët shqiptar duhet të bëjnë çdo përpjekje për t'ju garantuar qytetarëve shqiptar një votë të lirë, të ndershme, të barabartë e të pa intimiduar, blerë apo shantazhuar, në mënyrë që qytetarët shqiptar të shkojnë të lirë dhe të qetë me vullnetin e lirë të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në parlament dhe në qeveri. Prandaj, ne kërkojmë në mënyrë sa më të shpejtë një qeveri teknike për të nxjerrur vendin nga kjo krizë e thellë dhe jashtëzakonshme që është zhytur vendi me vjedhjen, grabitjen dhe tjetërsimin e votës së qytetarëve shqiptar. Duhet të gjithë së bashku të bëjmë çdo përpjekje për të ndëshkuar këtë farsë elektorale e për të vënë para përgjegjësisë të gjithë aktorët e faktorët që morën pjesë në mënyrë kriminale në këtë farsë elektorale, duke realizuar një rezultat totalisht të pavërtet dhe të papranueshëm dhe që nuk është vullneti i qytetarëve shqiptar. Prandaj, ne do bëjmë çdo përpjekje të gjithë së bashku për t'ju garantuar qytetarëve shqiptar të drejtën e votës së lirë dhe për t'ju garantuar atyre të drejtën legjitime kushtetuese për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Kjo betejë është fondamentale e çdo njeri që e ndjen veten të lirë, e kupton vlerën e lirisë, të demokracisë, të prosperitetit, të zhvillimit të vendit, duhet të jetë i gatshëm të sakrifikojë e të luftojë për të drejtën themelore që ka qytetari, të drejtën e votës për të përzgjedhur drejtuesit e vet politik e administrativ për jetën shoqërore, politike e administrative në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit.